Paqja dhe mëshira e Allahut Azza wa Jalla ju vëllezër, qoftë mbi zotëriun e bijve të Ademit, mbi pishtarin ndriçues, mbi atë të cilin e zgjodhi Allahu Xhella Wala si mbartës dhe kumtues i mesazhit të fundit që Allahu kishte për t'ia thënë njerëzimit. Mbi atë njeri, o ju vëllezër, i cili sa herë që uleshte me shokët e tij, siç jemi ulë ne sonte në këtë mexhelis, ju thonte atyre ishtaqtu li ikhwani, më ka marrë malli për vëllezërit e mi. Sahabët radiallahu anhum i thonë, ja Rasulallah, alasna ikhwanek, a nuk jemi ne vëllezërit e tu? Tha, bel entum ashabi, por ju jeni shoqërusit e mi. Jetoni në një kohë, në një zemanë të cilë jetoj unë. E vëllezërit e mi jenë ata të cilët do të vinë pas meje, do të më besojnë edhe pse s'më kam pa. Ky grup njerëzish që jenë në këtë mexhelis, ka shik këtij populli që jenë jashtë kësaj ndërtese janë shumë. Mirë për përgëzojën ju vëllezër me përgëzime që ju ka përgëzu ai alayhi salatu wassalam. Bada al-islamu ghariba wa sayaudu ghariba fatuba lil ghuraba. Ki din ki islam a ditë kur filloi i vetëm. Este në për rrugët e Mekës alayhi salatu wassalam vetëm ju thonte njerëzve, o populli, më thoni shahadetin la ilaha illallah që të shpëtoni. Edhe do të kthehet thot një ditë i huaj, pra sot në këtë ditë. Fatuba lil ghuraba, lum për ata të huajtit, për ata të cilët janë të huaj. Ai alayhi salatu wassalam o ju vëllezër, çoheshte natën edhe bënte lutje dhe dua, jo për Aishën edhe Hatixhen, e as për Fatimen, e për vajzat e tjera të tij, por bënte dua për umetin e tij. Siç transmeton tregon Aisha radiallahu anha, çoheshte natën dhe thonte, o Allah shpëto më umetin tim, o Allah shpëto më umetin tim. Jo e dini ju vëllezër se në ditën e gjykimit, pasi që të qëndrojnë njerëzit 50.000 vite në ditën e mahsherit, do të shkojnë tek Ademi alayhi salatu wassalam, vetëm që Allahu ta bën llogarinë dhe të përfundojnë njerëzit kush për në xhenet e kush për në xhenem. Ademi alayhi salatu wassalam do ta kujton mëkatin e tij, thotë shkoni tek Nuhi, sa ish pejgamberi i parë në tokë. Nuhi do thotë shkoni tek Ibrahimi, sa ish miku i Allahut. Ibrahimi do thotë shkoni tek Musa, sa ai është kelimullah, ati të cilit i ka folë Allahu. E Musa do thotë shkoni tek Isa, sa ai është shpirti i Allahut, që Allahu azza wa jall e bëri me fjalën bëhu dhe ju bë. Isa alayhi salatu wassalam do t'ju thot njerëzve, shkoni tek Muhamedi, sa i është robi të cilit ja ka falë Allahu të gjitha gjunahet alayhi salatu wassalam. E kur njerëzit në mesin e tyre do t'jem unë edhe ti, do të shkojmë tek pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe do t'i themi, ja Muhammed, ama tara ma nahnu fi, ama tara ma qad balaghana min al-hammi wal-gham. O Muhammed alayhi salatu wassalam, a je duke parë se në çfarë gjendje jemi? A nuk je duke parë se çfarë halli dhe derti na ka kaplu? Lutë Allahun ta bën llogarin. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka për me thënë, ana laha, unë jem për atë. Thot alayhi salatu wassalam, do të shkoj tek arshi Allahu, do të binë në sejdë dhe do të lutem me disa lutje të cilat thot tash në këtë moment nuk i di, por Allahu do t'ja hapën ato momente lutjet, e në një moment Allahu do t'i thot, ja Muhammed, irfa ra'sak, was'al tu'ta, washfa' tushfa'. O Muhammed, ngrite kokën, lutu se lutja të pranohet, ndërmjetëso se ndërmjetësimi të jepet. Në atë moment, o ju vëllazni, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka për me thënë, o Allah shpëto Muhammedin. O Allah shpëto Muhammedin. Po vallahi, umeti Muhammedit alayhi salatu wassalam djegësit e tij janë pak, ç'është ato pak? Para ato do të lutet ai alayhi salatu wassalam. E tregohet në transmetime se kur zjarri i xhehenemit do t'i sheh mëkatarët dhe gjunaqtarët, ata të cilët kanë thënë, a pasi të vdesim e të bëmi hije pluhur përse të kthehemi në jetë, para ata të cilët e kanë mohuar Allahun azza wa jall, do të dëshirojnë të plasën nga vetja e vet dhe t'i përbijnë të gjithë njerëzit e mahsherit. Dhe në këtë rast ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, laha 70,000 zimam ma'a kulli zimam 70,000 malakin yajrunaha. Ajo i ka 70,000 kërpesh, zinxhir. Çdo kërpesh, zinxhir e i ka nga 70,000 melek të cilët e mbajnë baraspeshën apo e kujdesen për xhehenemin, se dëshiron t'i përbin të gjithë njerëzit. Ai i cili do ta ndalën zjarrin e xhehenemit, e vllazni, e që ti mos i përbin të gjithë banorët e mahsherit,
është përsëri pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, do të del para atij xhehenemi dhe do thot ndalu, thot largoju, se të gjithë e kam urdhër ti përvi për posteje. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam përsëri do të thot ndalu, pastaj një thirrës prej qiellit do thret dhe thot bindju urdhrit të robit tim, dhe në atë moment do të mbetën zjarri i xhehenimit aty ku është, dhe vetmja mundësi për të hyrë në xhenet është ura e siratit. Do të vendoset ura e siratit, nga se xheneti është bas xhehenemit. Përsëri aty do të gjendet Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Thot do të jem në hijen e urës së siratit, dhe fjala ime atë ditë do të jetë Allahumma sallim sallim, o Allah shpëto, shpëto, o Allah shpëto, shpëto.